Me qëllim të mbledhjes së fundeve për të përmirësuar shëndetin e nënave dhe fëmijëve në Kosovë, me rastin e gjysmë maratonës së Prishtinës, organizohet aktiviteti Vrapo për zemra. Mrika Aliu, udhëheqës e ekzekutive organizatës për nënat dhe fëmijët, ka thonë për Tribuna Channel se këto fonde do të mbështesin programet shëndetësore për sigurimin e pajisjeve të cilat e ulin mortalitetin në Kosovë. Këto fondet mbledhura do të përkrahin, do të mbështesin programet shëndetësore të aksionit për nana dhe fëmi. Programet tona janë dizajnuara në form të programeve edukative për mes qendrave informuese për shëndetin e gruas, bëjmë sigurimin e surfaktantit, medikament bazë që bën shpëtimin e foshnjeve në klinikën e nanatologjisë në QKUK, si dhe sigurimin e pajisjeve dhe medikamenteve tjera cilat ndihmojnë uljen e mortalitetit apo vdekshmërisë së foshnjeve në Kosovë. Ndërkohë, përfaqësuesi nga studio blog.org, Vigan Hoxha, theksoi se kjo organizatë është e gatshme për këtë lloj bashkëpunimi dhe se sipas tij, interesimi i qytetarëve është në nivel të kënaqshëm për blerjen e fanellave. Si blok studio ju kem afru organizatës aksioni për nana dhe fëmi edhe kanë qenë shumë të hapën për këtë loj bashkëpunimi edhe është bo kjo që jemi të shty sama për para. Ka interesim qytetarve, si të mësë për me qenë pjesë e ekipit AMC Health që kanë me marë pjesë në aktivitetet e në ditën e gjysë maratonës në 5 km edhe 21 km, kryesisht ka po. Organizator të këtij aktiviteti, Vrapimi për zemra, janë blog.org, Trembelat dhe Intersport Kosova, e cila ka bërë ndim të madhe për furnizimin me fanela. Pra, kjo gjysë maraton do të mbahet me datën 10 maj në Shesh, ku pika startuese do të bëhet para teatrit kombëtar në Prishtinë. Aksioni për nëna dhe fëmi është fondacion humanitar me qëllimin kryesor të shpëtoj jetën e nënës dhe fëmijës në Kosovë, që ka përqindjen më të lartë të mortalitetit në Ballkan. Është zgjeruar në aksionin për nëna dhe fëmi që nga maji i 2013-s, derisa bërthama e krijimit të këtij fondacioni jo profitabil, buron nga programet e shëndetit riprodhues të financuara nga USAID.